Duket se Serbia do të përdorë të gjitha gurët që ndeshja e 8 tetorit e kombëtares së tyre të mos luhet në Shqipëri, por në një fushë neutrale. Siç raporton Gazeta Kurier, strukturat e sigurisë kanë këshilluar Federatës Serbe të evitojnë takimin e vitit të ardhshëm në Elbasan, me një argument që kërkon shumë fantazi, se në Shqipëri rrezikohen nga një sulm i mundshëm i terroristëve të ISIS. Gazeta shpjegon se në rajon veprojnë luftëtarë të ISIS, që është edhe motivi më i rëndësishëm për të kërkuar UEFA-s që të luhet në fushë neutrale. Sipas medias serbe, nuk ka asnjë garanci për lojtarët serb, pasi ditën e ndeshjes në Elbasan do të jenë prezant një numër i madh tifozësh, ish anëtarë të UÇK-s. Më e keqja shpjegohet në shkrim është se personat e rrezikshëm nuk janë të skeduar në dosjet e forcave të sigurisë shqiptare dhe ata mund të hyjnë shumë thjesht me një pistolet në dorë. Ndërkohë presidenti i Komisionit Parlamentar për Kontrollin e Shërbimit të Sigurisë Momir Stojanović ka bërë të ditur se nuk është në dijenit e një aktiviteti terrorist. Sipas tij, Serbia duhet të tregojë vullnet dhe dëshirë për të luajtur dhe nuk beson se në Shqipëri do të ketë incidente. Stojanović është i bindur se përgjithësia është në anën e Shqipërisë. Në fund, gazeta shpjegon se kishte sinjale nga izraelitët e Mossad për Papa Franceskun se mund të vritej në vizitën e tij në Tiranë nga ekstremistët nga Kosova, të cilët janë anëtarë të ISIS. Ndërkohë, qeveria shqiptare bashkëpunoi me Interpol pasi nuk ishte në gjendje ta mbronte atë.